Thënë ruar shikues, mirë mbrëma, mirë se takohemi në Argument. Maqedonia është në prag të fushatës për zgjedhjet lokale të 15 tetorit. Partitë politike tashmë janë në ato aktivitetet e fundit para fushatës, ndërkohë që kanë dorëzuar edhe listat për kandidat për kryetar komunash dhe listat për këshilltar komunal në komisionin shtetror të zgjedhjeve, të cilat gjithmonë sipas informacioneve zyrtare dhe zyrtarisht janë pranuar nga Komisioni Shtetror Zgjedhor, ndërsa nga fillimi fushatës na ndajnë vetëm edhe 5 ditë. Sigurisht që si çdo proces zgjedhor paraprak deri më tani, edhe këto zgjedhje, edhe pse janë lokale, partitë politike në vend, por edhe opinioni i mendimit publik i vlerësojnë si jashtëzakonisht mjaft rëndësishme, jo vetëm për partitë politike, por edhe për Maqedoninë si vendimtare. Për të folur më konkretisht për zgjedhjet lokale, për përzgjedhjen e kandidatëve, cilat kritere janë marrë për të përzgjedhur kandidatët për kryetar komune dhe për listat të këshilltarëve komunal. Cila është rëndësia e këtyre zgjedhjeve? Pse janë të rëndësishme këto zgjedhje për partitë politike dhe për Maqedoninë në përgjithësi? Gjithsesi do të flasim edhe për bashkëpunimet mes partive, sidomos në rrethin e dytë, të cilat do të jenë strategji apo imponim nga rrethanat aktuale të cilat do të dominojnë. Në studio sonte flasin përfaqësues të tre partive politike parlamentare. Arber Ademi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Mirëmbrëma zoti Ademi, mirëserdhët. Faton Fazliu nga Lëvizja Besa, mirëmbrëma zoti Fazliu, mirëserdhët në Argument. Dhe Agon Ferati nga Partia Alianca për Shqiptarët, mirëmbrëma zoti Ferati, mirëserdhët në Argument. Të nderuar shikues, para se të filloj me rrjedhën e këtij debati, ju informoj që në këtë panel me partitë politike parlamentare për të folur për zgjedhjet lokale kanë qenë të ftuar edhe një përfaqësues nga Partia Demokratike Shqiptare, por deri në këtë momente nuk arritëm të marrim konfirmim për pjesëmarrje apo konfirmim pozitiv për të marrë pjesë një përfaqësues nga kjo parti politike për të kyçur në këtë debat dhe për të folur për temën të cilën e paralajmërova paraprakisht. Po, sidoqoftë jetë, ne e vazhdojmë rrjedhën e debatit ton. Do të filloja me ju, zoti Fazliu. Sa këto zgjedhje dhe pse këto zgjedhje lokale janë të rëndësishme për Lëvizjen Besa? Për Lëvizjen Besa, këto janë një ndër zgjedhjet më të rëndësishme në të cilën ne do të garojmë, duke marrë parasysh faktin se janë edhe zgjedhjet e para lokale në të cilën Lëvizja Besa merr pjesë. Ne kemi konsideruar këto zgjedhje shumë seriozisht, duke i analizuar dhe duke i shqyrtuar, si dhe njëkohësisht duke konsultuar me gjithë strukturat e Lëvizjes Besa, gjithandej në territorin e Republikës së Maqedonisë, që të bëjmë përzgjedhjen e më të mirëve për kandidat për kryetar komunave dhe të bëjmë përzgjedhjen e bartësve të listave si dhe listën për këshilltar, duke përfshi nga të gjitha sferat, duke përfshi profesionistë të sferave të ndryshme dhe duke përfshi më të mirët në ato lista. Do të thotë që për ju si Lëvizje Besa janë të rëndësishme vetëm si parti politike, vetëm si subjekt apo edhe si vendimtare për Maqedoninë? Duke pasur parasysh gjendjen e shqiptarëve në nivel lokal, gati 15 vite e shohim gjendjen e mjerueshme të shqiptarëve, ne konsiderojmë se me ardhjen e pushtet lokal të Lëvizjes Besa do filloj përmirësimi gjendjes së shqiptarëve dhe kështu të fillojnë avancimi shqiptarëve në nivel lokal. Edhe një pyetje rreth kësaj, sa komuna pretendoni të fitoni në këto zgjedhje lokale? Ne si Lëvizje Besa konsiderojmë se do të fitojmë gjitha komunat atje ku garojnë shqiptarët. Tërë, zotja Dime, pse janë të rëndësishme dhe sa janë të rëndësishme për BDI-n këto zgjedhje lokale? Fillimisht, lejoni që përshëndes juve dhe të pranishmet në këtë panel, veçanti televizionin në tuaj, që neve si parti politike, po dhe si participant në këto zgjedhje lokale, po na ofron mundësin, po na jep hapësirën e duhur për të shpalosur dhe për të ndarë me opinionin për caktimet tona politike dhe programore. Po, jemi sot këtu në prag të zgjedhjeve lokale, jemi në prag të nisjes zyrtarisht edhe të fushatës për zgjedhje lokale. Dhe për neve si parti politike në veçanti për qytetarët, zgjedhjet lokale janë të një rëndësie të veçantë, për arsye se qytetarët në mënyrë të drejtë për drejtë zgjedhin përfaqësuesit e tyre në nivel lokal. Zgjedhin përfaqësuesit të cilët në mënyrë të përditshme duhet të ofrojnë zgjidhje për kërkesat, për nevojat, për brengat e
e qytetarëve, të cilët edhe ata i përfaqësojnë. Duke pas parasysh faktin se Bashkimi Demokratik për Integrim gëzon mbështetjen më të madhe të qytetarëve në Republikën e Maqedonisë dhe se kandidatët tanë janë me më shumë gjasa, me gjasa më të mëdha për të përzgjedhur si përfaqësues të qytetarëve, ne kemi fillu qysh kohë më parë konsulta të gjëra në mënyrë që të zgjedhim kandidatët më të mirë, në mënyrë që të zgjedhim ato personalitete, ata persona të cilët kanë kredibilitet profesional, kanë kredibilitet personal, po kanë edhe vizion të qartë e të realizueshëm për komunën ku synojnë edhe të fitojnë. Këtu më lejoni të nënvizoj se Bashkimi Demokratik për Integrim me rastin e procesit për zgjedhjes kandidatëve që do të ngarojnë. Do të flasim për kriteret, por flisni ne, kush përcaktoi kandidimin apo emrimin e këtyre kandidatëve, degët apo kryesia? Atë ishte edhe duke e thonë se ne në procesin e përzgjedhjes, Bashkimi Demokratik në procesin e përzgjedhjes ka marrë parasysh mendimin e opinionit, duke realizuar matje të ndryshme të opinionit, se kush qëndron me përkraje më të madhe nga vetë opinionit. Kemi marrë parasysh votën e qytetarëve, se si kanë kaluar në për cikle tjera zgjedhore, se tani më Bashkimi Demokratik për Integrim është partia e etabluar dhe që nuk del për herë të parë në një sfit të caktuar elektorale. Gjithashtu kemi marrë parasysh edhe vullnetin e bazës dhe strukturës e Bashkimi Demokratik për Integrim. Ne me kohë edhe parambar opinionit kemi shpalosur, kemi bërë të ditur se cilët janë kandidatët tanë, cilët janë ekipi me cilën ne do të garojmë, duke besuar thellësisht se kemi përzgjedhur kandidat të cilët janë të afërt me qytetarët, janë kandidat të cilët e kuptojnë, dinë dhe munden të ballafaqohen me sfidat e qytetarëve, dhe këtë kemi dëshmuar edhe në ndërvite, se jo pak sfida kanë pasur edhe qytetarët, po edhe krerët e komuneve, po edhe këshillët e komunal, dhe besojmë thellësisht se mungesa e mbështetjes së opinionit nuk do të ketë, po përkundrazi do të ketë mbështetje të madhe në fitoren e radhës së kandidatëve tanë. Atëherë për aleancën, pse janë të rëndësishme këto zgjedhje, cilat kritere pra tek ju u morën si reper për kandidatët, për kryetar komunash, duke qenë se edhe Televizia Besa, por dhe te Aleanca për Shqiptarët, kemi kandidatë edhe krerët aktual të partisë, udhëhecit e timonit partisë, le të themi. Fillimisht themi që çdo cikël zgjedhor janë të rëndësishëm për partitë politike, sidomos për partitë e reja të cilat janë shfaqur në skenë. Cikli kaluar zgjedhor parlamentar u shfrytëzua që ne si Aleancë për Shqiptarët etablohemi në skenën politike dhe kjo u realizua me sukses duke pas parasysh gjendjen në të cilën ndodheshte vendi. Tani në zgjedhjet lokale që janë në vijim, Aleanca për Shqiptarët do të tentojë që të përforcojë pozicionet e saj në skenën politike, po megjithatë mbas atmosferës së fundit të krijuar dhe mbas të sondazheve dhe asaj që e shohim në terren, po shohim që Aleanca për Shqiptarët do të jetë befasia e këtyre zgjedhjeve, me atë që do të konkurrojë në të gjitha komunat do të jetë konkurrente për të luftuar edhe për të marrë komunën. Kriteret për cilët flisni, me thënë, për zgjedhja kandidatëve është bërë ekskluzivisht nga kuvendet e degve, dhe është kalu në një atmosferë shumë transparente dhe demokratike. Kriteret i kanë caktu komisionet për katse të cilat janë formu në kuadër të gjdo degës, dhe për çështjen e kandidatëve, ju e keni pa që ne garojmë me kandidatët më të mirë të mundshëm gjdo komunë, dhe do me thënë kemi vlerësu biografi në çdo kandidatit, profesionit për cilës vinë, përfaqësimin dhe njohjen e programit politik të aleancës. Është marrë për bazë partia, aleanca, apo
thjesht kriteri jo, njëri. Do të thotë nuk është marr për bazë përkatësia partijake, megjithëse dominojnë kandidatëve për të menaxhuar. Për të menaxhuar 4 vite komunën apo thjesht ballafaçimi direkte me qytetarin në fushat vetëm. Jo, është marr parasysh që sidomos kandidatët për kryetar komune të kenë njohuri për komunën në cilën ngarojnë, sidomos pjesën e ligjeve, financave, të buxhetit, për shkak se të gjithë opinioni e din që ashtu si nivelin qëndror që kishte abuzim me pushtetin, në nivelin lokal kjo abuzim është ende më i theksuar dhe prandaj është e nevojshme që kandidatat t'i kenë këto aftësi për shkak se nesër do të ballafaqohen me probleme të mëdha, sidomos kjo më është e njohur në gjitha komunat që borxhi i komunave është qetësues dhe prandaj kërkohet një njohuri dhe persona të cilët janë të gatshëm që të luftojnë deri në fund me qëllim që të zbusin këta borxhe deri diku edhe të paguar, por njëkohësisht të arrijnë të thithin fond edhe nga jashtë dhe të realizojnë projekte në infrastrukturë. E dim që kjo është situatë e vështirë, por megjithatë kandidatët e Aleancës për Shqiptarët janë përgatitur për të ballafaquar me këtë sfidë. Dakor. Atëherë Lëvizja Besa, çfarë kriteresh? Çfarë reperi përdori për të përcaktuar cilësinë e kandidatit për kryetar të mundshëm për një komunë të caktuar. Duke qenë se edhe në Lëvizjen Besa, po një kandidat për Tetovën, keni liderin tuaj, zotin Kasami. Në fillim e cejka, se janë marrë disa kritere për bazë për kandidatët në mundshëm për kryetar të komunave, një ndërtoj ishte edhe matja opinionit publik për cilin është diskutuar edhe në brenda organeve partijake, gjithashtu, si që cejka dhe me heret, janë marrë parasysh edhe mendimi gjithë strukturave, degve, në ndegve, Televizijës Besa, normal për zgjedhja dhe propozimi ka ardhur nga baza, do më thonë, prej poshtë, prej nëndekve, deri te degët dhe ato i kanë propozuar në organet më të larta partijake dhe normal në mënyrë shumë transparente këshilli qendror e ka respektuar vullnetin e strukturave poshtë dhe kështu ka dalë me kandidaturat. Ajo që është më rëndësi të ceket, se si që thashe edhe me heret, për Lëvizjen Besa këto janë zgjedhje shumë të rëndësishme dhe jo rastësisht në krye të garës për Tetovën që ndronë kryetari Lëvizjes Besa zotë Bilal Kasami duke dashur të përqojnë një mesaj se nuk është edhe nuk e ka primare koltuqet partijake apo qeveritare që kështu të i përveshët punës dhe të bëhet shërbetor i popullit. Lideri partijë sigurisht që është lider partijë për të bërë politikat të mëdhale, themi për të marrë vendimet më dha për vendin. Me gjitha ta, në këtë rast, zoti Kasami kandidohet për komunën e Tetovës, por sa kjo mund të jetë një loj, le themi, pengese për menaxhimin e partisë? Natyrisht, sepse ai do të koncentrohet diku tjetër dhe... E kemi marrë parasysh edhe këtë element, po kryetari Besës nuk do të koncentrohet vetëm në garën për Tetovën, po gjithashtu do të kete për bazë dhe do të koncentrohet në gjithë shtrirën e Lëvizjes Besa, që kështu të mund të stimuloj dhe gjithë degët në degët që të punojnë dhe kështu që të fitojmë shumicën e komunave shqiptare. Zotë Ademi, çfarë mendimi ka Bashkimi Demokratik për integrim rreth kandidaturave të liderve të partive për kryetar komunash, le të themi? Po, edhe zoti Kasami, edhe zoti Sejla kanë marrë vendim që drejt për së drejtje të kandidojnë në këto zgjedhje lokale. Natyrisht se bëhet fjalë për zgjedhje edhe vendim personale, ndoshta edhe partijak, se disa prej tyre kanë thënë se partija e kërkoi, prandaj morëm edhe një vendim të tillë. Po, dilemat janë nga më të ndryshmet. Dilema e parë është dilema lidhur me atë se sa serios janë kandidatët, liderët e partive të cilët kandidojnë për kryetar komune, njëkohësisht, para pak kohësh, po edhe tash ndajnë në opinion, paraqesin para opinionit idet mëdha, paraqesin para opinionit projektet mëdha kombëtare. Dhe pas sfidës elektorale në zgjedhjet parlamentare, kur nuk merret mbështetja e qytetarëve, zëmbrapsen dhe lokalizohen në një sfidë që është kryekput lokale për të qenë i pari një komune caktuar, jo për të qenë lider nacional, por lider lokal.
Në gjykimin tim, them se nuk është një veprim i mirë, pse po e them këtë, po e them duke u nisur nga jo se pa kohë më parë, asë një vit më parë, lider të ndryshëm partive politike kërkuan votën e qytetarëve, e sidomos tek shqiptarët, por ajo kërkesë drejtuar elektoratit shqiptar i kushtoi pasi që elektorati shqiptar u fragmentarizua, u përqa, u parcializua, që shkoi në kurriz të përfaqësimit të shqiptarëve. Të gjithë e dimë se kemi më pak deputet, nën deputet shqiptar, dhe pas përballjes me sfidat në nivel nacional, të njëjtit po kthehen dhe po kërkojnë votë në nivel lokal, po garojnë në një komunë ku në fakt ato nuk garojnë me liderët e vërtet nacional, po garojnë me të tjerët të cilët kanë pretendime për të qenë lider lokal. Natyrisht, prapo e them, është një zgjedhje dhe vendim personal. Çdo kujt duhet i respektohen vendimet personale dhe ne respektojmë vendimet edhe oponentëve tanë politikë kur përcaktohen për të marrë pjesë në një gardë të caktuar politikë. Mirë po, sa i përket asaj, se sa do të ndikoj në menaxhimin e punëve në komunë, vizavi menaxhimit të partisë, duke qenë njëkohësisht lider partie dhe eventualisht po e marrim kryetar komune, unë prapë mendoj se këtu ka disa dilema të cilët duhet të debatohen, ndoshta edhe në nivelin teorik, mirë po megjithatë konsekuencat janë praktik. Të qenurit kryetar komune, të qenurit udhëhecës në një komunë të caktuar, kërkon angazhim, është përgjegjësi dhe atë përgjegjësi e madhe. Kërkon angazhim, kërkon përkushtim. Ti në nivel ditor, si udhëhecës i një komune të caktuar, duhet të mirësh me adresimin dhe zgjidhjen e nevojave dhe kërkesave të qytetarëve. Po edhe nga ana tjetër, të jesh kryetari një partie, po flas për parti politike serioze, e cila kërkon të fitoj relevancën e vetë në nivel nacional, po ashtu kërkon angazhim, po ashtu kërkon përkushtim. Shembujt janë nga më të ndryshmet, kur liderët e partive politike janë njëkohësisht edhe kryetar partie, kryetar komune, të paktën në Republikën e Maqedonisë kemi pas shembuj të këtillë, dhe në situatat këtila, e gjithë kjo shkon në kurriz të qytetarëve, në kurriz të komunave dhe qytetarëve të asaj komune. Pasi që liderët e partive politike synojnë më tepër, janë përqendruar të menaxhojnë partinë, duke tentuar që ta ruajnë relevancën e tyre politike, në skenën politike, ndërsa nga praktika kemi parë se njerëz të afërt me kryetarët e partive, të cilët janë edhe kryetarë komune, caktohen u delegohen kompetenca, qoftë edhe de facto, se de jure nuk mundet, atë e dim, po de facto për të menaxhu me komunët, për të menaxhu me hallet e qytetarëve. Pra po the, për ide të mëdha kombëtare, për ide të mëdha nacionale, për projekte të cilët edhe janë plasu, edhe po plasohen në nivel nacional, na duen lider nacional, lider me përmasa nacionale dhe jo lider në aspektin lokal. Pa, keni kundër përgjigje si dy subjekte politike në këtë? Më thonë, konkretisht për këtë qështje, Zoti Sela, në kategorinë e liderve të kohrave moderne, i cili nuk frigot balafaqohet edhe në nivel lokal, përshka këse e dim që nuk ka më mirë se t'i shërbesh fillimisht vendit tëndë, deri sa në t'ardhme në piqen kushtet që aji, pëse jo, zjetë e radhës tjetë edhe një kandidat potencial edhe për zavendës kryeministër. Kuptohet në qofë se i fitojmë zjetët ne si Aleans për Shqiptarët. Deri atëherë, në me thonë, kryesi Aleansës për Shqiptarët edhe kuvendi qëndror ka projektuar rukëtimin tonë politik dhe në këtë rast edhe kuvendi i degës trugës, për edhe kryesia e partisë, e kam patë nevojshme që Zoti Sela, për edhe Zoti Taravari, të nënshtrohen garave lokale, me qëllim që ky proces të vazhdoj e ndë më tej të zhvillohet. A më zbalosh kjo edhe munges kadrovike partive, subjekte politike që...
Të njëjtët nuk do të thot që është mungesë kadrovike, njerëz garojnë edhe për ministër, pra edhe për pushtetin qendror si ministra, edhe tani edhe për pushtetin lokal si kandidat për kryetar komunash. Nuk do të thot që ka munges skuadrësh, por ka, në këtë moment është e nevojshme që sidomos situata në Struk e dini që është vend multietnik dhe konsiderojmë ne në bas projekcioneve tona që vetëm Zoti Sela do të arrije që edhe në rrethin e dytë ta bëjë fituese Strugën shqiptare. Po ashtu edhe në Strug, edhe në komunën e Gostivarit ne vlerësojmë se ka ardhur momenti për ndryshime serioze. Dhe mendojmë që ftyra e këtyre ndryshimeve duhet të jetë Zoti Taravari, i cili gëzon një autoritet dhe reputacion të gjerë në gjithë Maqedoninë. Por nuk do të thotë kjo që nëse një herë ato garojnë në nivel lokal dhe bëhen kryetar komunash, se ndajmë këtë bindje që do të jenë gavnimtar të dytë, që në të ardhmen ata përsëri të kthehen ekzekutivit. Po megjithatë, dallimi do të jetë që në të ardhmen konsiderojmë që Alianca për Shqiptare do të ketë edhe shumicën e votave shqiptare dhe me një legitimitet plot, qoftë ta dy si kuadër, qoftë edhe çdo kuadër tjetër i Aliancës për Shqiptare do të jetë përfaqësues dinjitos në qeverinë e Maqedonisë, për shkak se është shumë e nevojshme që një herë për gjithmonë orientimi të jetë i drejtë dhe nga vlerat evropiane dhe Unioni Evropian. Nuk ka të bëj me mungesë të kuadrove, kjo është një vendim i marrë me vetë dëshiri kryetari televizijës Besa për të qenë në shërbim të popullit, duke pasur parasysh se në Tetovë mungojnë kushet elementare në shekullin 21 me çfarë probleme hasë Tetova, kryetari televizijës Besa si një menaxher i suksesshëm që është, paralelisht do të udhëheq edhe me Tetovën nesër, po ashtu do të mirret edhe me subjektin politik të cilën ai udhëheq. Që se lejoni veç të dishka të shtoj, ndoshta edhe në nivelin teorik, po duke marë për si shembuj praktik. Ka shumë shembuj, sot cilët lider partijak janë edhe lider të lokalin. Mua aty e kisha fjallë. Kjo do të ishte e kuptueshme për një lider të ri i cili del për herë të parë në një sfidë elektorale. Me synimin, se duke e fituar komunën, duke u bërë lider lokal, pas taj të merë mbështetje edhe në nivel nacional. Shembujt këtil ka në botë sa të duan. E kemi shembullin e kryeministrit bulgar Bojko Borisov, e kemi shembullin e kryeministrit shqiptar Zoti Edi Rama, e kemi shembullin e presidentit të Turqisë Zotin Erdogan, po paramendoni situatën tash, si kur Edi Rama të jep dërheqje nga pushtetit qendror, nga pozita e kryeministrit, dhe të garoj për Tiranën, se vetëm ai qenë ka kandidati i cili do të sill të fitore partijës socialiste. Ose paramendoni situatën tash, Zoti Erdogan të kthehet për sëri të garoj për Stambolen, ose Zoti Borisov të garoj për Sofje. Duke qenë, që po i përmendni ju tani. Po këto e kanë fillu, duke qenë karjerën e vetë politike, e kanë fillu duke qenë lider të një komune caktuar, të një bashkije caktuar, kanë marrë mbështetje popullore, janë konfirmuar në nivel nacional dhe vazhdojnë karrierën e tyre në nivel nacional. Dërsa për oponentët tonë politik në këto zgjedhje, këto kanë fillu, njëri prej tyre, të paktën Zoti Sela, ka fillu karrierën e vetë politike, si kryetar komune, doli në zgjedhjet parlamentare, mori janë mbështetje që ka e mori, që nuk e bërit jetë fitus i atyre zgjedhjeve, po të Zoti Kasami kemi një situatë tjetër sa i s'ka garu më herët në zgjedhje lokale, për herët parë, po tiparet e këtila, veprimet e këtila, praktikat e këtila, kanë të bëjnë me lider nacional. Asë njëri nuk kemi shembujt, prej pushtetit qendror, kthehet dhe të garoj në nivel nacional. Edi Raman ta marrën prej pozitës kryeministit, jave dorheqet dhe kthehet në garën për Tiranën, se ai do t'i sillte fitores. Do të thonë këto janë mund të ndodhen dhe po ndodhen në situatën e Maqedonisë. E kuptoj, do të thonë, një farë forme shqetësimi në arbrit, por duhet të jesh arbër i sigurt që rrugtimi jon nuk përfundon me këta zgjedhje lokale. Do të thonë, ne jemi një proces që vazhdimisht e ushqejmë për të arritur legitimitetin të cilin është shumë i nevojshëm për të kryer punë ende më të mëdha. Deri në atë moment, ti je i sigurt që Zoti Sela do të bëjë shumë
punë të mira në struk, projekte zhvillimore, dhe kur të piqen kushtet, atëherë kur partia dhe strukturat partijake të Aleancës për Shqiptarët, do të atrasojnë rrugën deri të legitimiteti plot, zoti Sela do të kthehet në nivel qëndro. Sa i përket, do me thënë, liderizmit, ne patëm, të një të themi, fatmirësish patëm mundësi që të shonë, momentet caktume, zoti Sela u gjindë në balë të problemeve, edhe pse kishte mundësi edhe tjera dhe veproj, por me gjitha të ajë zgjodhi qëndroj aty ku është, dhe prandaj sot kemi një qeveri të re, reformatore, dhe i dha mundësi që kjo popullat, këta qytetarë të rikthejnë shpresën se ky vend mund të bëhet. Ndërsa në atë moment, në salën kritike, me thonë, ishte lideri vetëm shqiptar i cili qëndroj deri në fund. Me thonë, këta janë argumentet tona për liderizm. Tani, kjo që kthehet në nivel lokal, unë mendoj që gjithmonë e bën atë që ka është ma e mira për, sidomos për vendlindjen e vetë, me planifikim që në tarmen të kthehet më fuqishëm dhe ta vazhdoj rukëtimin cilin e synon. Unë e kom mendim tjetër, sa i përket liderve nacional, ato duhet shtyjnë agenda nacionale. Mos të ndalem e shumë të kjerë, se kemi edhe shumë të shtetë tjera për të shtjelur. Pra, kjo do ishte në regull, sikur të kishim rrethana tjera politike, sikur avansimi komunave apo shtetit lokal, e udhëhequr për 15 vite nga BD-ja të ishte ndryshe. Mirë po duke e pas parasysh se gjendemi me problemet e nevojve elementare, atër nuk e di për cilin lider nacional flet zotëri Ademi në këtë rast. Nëse e shef avancim që në komunën ku banon ai gjithë rinia ka migruar jashtë shtetit, atër nuk e di për çka flet. Atër e përgjigje e fundi zotëri Ademi dhe kalojmë në rrethin e dytë pyetjeve. Ja, sa i përket asoj se në qëfar komunën sot jetojmë, mjafton të kthejemi në retrospektiv edhe të kujtojmë kohën kur komunët nuk udhëhiqeshin nga bashkimi demokratik për integrim. Si rezultati politikave vizionare të bashkimit demokratik për integrim, ne kemi procesin e decentralizimit. Dhe këtë procesi decentralizimit që është një nga shtyllët kryesore të marrëveshjes së Ohrit, i ka dhënë kompetenca e gjitha komunave, përfshirë ato shqiptare, përfshirë edhe strugën ku zoti Sela ka qenë kryetar dhe lëvizja për reforma për dëshë menagjon me atë komun. A i proces ju ka ndihmu komunave që sot kënë kompetenca më tepër dhe financiarisht jenë më stabile në mënyrë që të realizojnë projekte në funksion të qytetarëve, në funksion përmirësimit të standardit jetësor të qytetarëve. Më herët, pa një proces këtil që u instaluan Maqedoninë në sistemin politik Maqedonisë, si që është decentralizimi, e dim se qëfar kompetenca kanë pasur kryetarët e komunëve dhe cila ka qenë pamja apo fizionomia e komunëve atëherë e cila është sëtë. Mund me ndoj, pakten, gjykoj, për shirë këtu gjitha që pa marë parasysh se a drejtojnë nga bashkimit demokratik apo jo, komunat kanë ndryshu në fizionomi si rezultat i politikave nacionale larkë pamse që i ka instalu bashkimit demokratik për integrim. Që në fakt është decentralizimi dhe zhvillimi barabartë rajonal. Këto i fuqizun komunët, këto i bënën komunët shqiptare, që të kenë kompetenca dhe të realizojnë projekte që janë në interes qytetarëve. Kompetenca më tepër, apo pushtet më tepër për kryetarët e komunave? Ne si bashkim... Sepse nuk kemi decentralizim të plotë. Si që është fjala për decentralizimin fiskal që haset në ngecje, le themi, në për administratën lokale. Është e vërtetë. Ka dhe shumë punë për të bërë aty. Po. Gjithherë ka vend për të bërë punë më tepër dhe për të bërë punë më mirë, vetëm ato punë të këshia nuk kërkojnë kohë. Se punë të mira, zakonisht edhe vështirë bëhen, po kuadrët e bashkimit demokratik për integrim, deri tash nuk janë dyshmuar se janë qyqarë, po për kundrazi janë në balë të sfidave me cilën përbalojmë të gjithë qyqetarët. Kur jemi të decentralizime dhe sfidat, na e dim se decentralizimi po i bënë më tepër se 10 vite. Edhe ky proces është shoqëru me shumë sfida. Është përballur me shumë sfida. Ju e përmendët decentralizimin fiskal. Po, a ka probleme? Ka probleme. Pikrisht, vetëm disa shembuj për ime. Sa i përket financimit të aktiviteteve kulturore, në ato komunat të cilët nuk kanë institucione kulturore. Kjo është problem. Po dhe sa i përket ndarë se blok dotacioneve për arsimin fillor dhe të mesëm që është lënë në menagjim të komunave. Formula e cila përdoret
për dhënjen, shpëndarjen e blok dotacioneve komuneve, duhet të merë parasysh edhe dy parametra. Ato janë rritja e standardit jetësor dhe shkallën e inflacionit. Po kemi edhe problemet që si arkëtimi, taksës komunale, TVSH-n, e kështu me radhë të cilët e shoqërojnë decentralizimin fiskal dhe bëjnë një proces me sfida. Por ama, kthehemi, para 10 vite, ose para 11 viteve, sa u bënë 11 vite, nga se u instalua procesi decentralizimit. Si ka qenë komunët? Si kanë qëndruar financiarisht? Dhe çfarë projektesh kanë realizu? Unë kujtoj se ata kanë qenë në varësi shumë më të madhe nga pushteti gjendror se sa që janë sot. Pra ndaj, ne të tre këtu po themi se zgjedhjet lokale janë te e transishme për qytetarë. Për zgjedhje e një kandidati si kryetar komune është te e transishme saj në nivel ditor, në mënyrë përditshme, ka mundësi që ti adresoj dhe të ofroj zgjidhje për kërkesët e qytetarëve. Disa kërkesa mund të dhe mos kenë zgjidhje, por shumica e kërkesave që përkojnë me kompetencët e njësive të vetëqeverisjes lokale, ato në qofse janë menaxherë të mirë, administrues të mirë, do të mund të ofrojnë zgjidhje dhe ta bëjnë sfidat më lehtë të kalueshme, më të përballueshme, ndërsa sfidat gjithta nuk mund të. Patjetër, ju përmendët për çarjen e votës në zgjedhjet parlamentare, po nuk është që kemi ndonjë përmirësim situatë edhe në këto zgjedhje lokale. Të paktën në përjashtim të disa listave, përpilimin e listave për këshillat komunale që keni bashkëpunim ju si subjekte politike. Shqiptare po flas, përfshi dhe PDSH-n. Në ndërkohë që keni dalë me lista të veçanta për kandidat për kryetar komune, duke qenë se kemi disa qytete që janë le themi mund të bëhet favor një parti politike maqedonase për të rrezikuar kandidatin shqiptar, cili do të qoftë që është ai. Dhe tani, pse është problem unifikimi i listave, le themi, i votës për një kandidat për bashkët në një komunë të caktuar, ku dëshirojmë të kemi kandidatin ton shqiptar për kryetar komune, por pse ndodh në anën tjetër për këshillat komunale? Pse ndodh një bashkëpunim në një anë, ndërsa mungon në anën tjetër? Kush don? Unë më fillojmë. Më thonë sa i përket, më thonë garimit në disa komunat të cilat janë me përzirje etnike dhe në cilat rezikohet që shqiptarët ta humbin, më thonë, kryetarin e komunës, besoj që opinioni e ka qartë që Alianca për Shqiptarët ka pas një qëndrim shumë konsistent dhe kombëtar, më thonë, interesat partijake i ka lënë anësh, dhe këtë gjithmonë ne shprehim me fakte, asnjëherë nuk përdorim filozofi apo teori për sqaru diçka. Konkretisht ne ende pa filluar, do me thënë, ku vendet zgjedhore për caktimin e kandidatve, ne u shprehem që për shembull në qytetin e Kërçovës ne do të mbështesim kandidatin shqiptar cilin do garoj, pa e ditur se cilin do kandidoj bëdi. Po, është kjo vetëm një mënyrë deklarative, apo doftoni elektoratin tuaj për ta mbështetur? Jo, normalisht që doftojmë elektoratin, por me gjitha të më, nuk është deklarative, kjo është shumë një qasje parimare. Të njëjtën gjë e bëm edhe me komunën e Bërvenicës, për shkak se aty kemi rrezik të madh nga emigracioni i shqiptarëve dhe nga shtimi i disa votuesve të ri, të cilët ndodhen, besoj, para 8 deri 10 muaj, më herët. Me thënë, u bë me qëllim të caktuar që nesër të mbivotohen shqiptarët atje. Ne, kur e pam që nuk ka, do me thënë, kompromis as me kandidatin e BDI-sit, cili tani kandidon si i pavarur, as me kandidatin e Besës, dhe ne e pam të arsyshme që të tërhiqemi, që të lam mundësi që, me thënë, shqiptarët garojnë barabart me palën Macedonas. Mirë po, këtë qasje tonë, ne pritëm që do reflektoj edhe në komunat kur ne kemi e përsi. Sidomos komunën e Strugës, ne pritëm edhe nga pala e BDI-sit, edhe nga Besat, për shkak të interesave më të larta, sepse këshu shpesher BDI-a shprehet për interesa kombëtare, mos të garojnë edhe këta me kandidat. Kjo nuk u reflektua, por me gjitha të ne kemi bindje në plot që Zoti Sela është atje fitues i pamohushëm dhe besojmë që edhe rezultati do tjetë i thellë. Mirë po, këta ngjarje normalisht që na bëjnë mos ndjehemi komot në ndimën që ne u ofrojmë, dhe me thënë, partive tjera shqiptare për interesa kombëtare, jo partijake. Para se t'i jepni një kundërpërgjigje, le të ndëgjojmë pak përfaqësuesin e lëvizjes
Besa, çfarë do ndodhi, le të themi, aty ku nevojitet një mbështetje për kandidatin shqiptar, pak të ndërimi tani nuk e kemi ndëgjuar një bashkëpunim të tillë. Unë konsideroj që... Do shta do ndodhi në rrethin e dytë, nuk i dje. Me daljen e Levizës Besa në skenë, vota shqiptarëve është më bashkuar se kur. Shqiptarët tash kanë para vetes të vendosin o të votojnë ato që i mbrojnë interesat e shqiptarëve, ose të votojnë ato të cilët i sollën shqiptarën në gjendje të mjerueshme. Sa i përket bashkëpunimeve, ne kishim një deklaratë para disa javësh, ku dolëm me qëndrim edhe dega e Lëvizjes Besa në Kërçov, ku kërkuam, për arsye se këtë kërkesë bëre edhe mërgata shqiptare, që të dilet me një kandidat për kryetar komune i cili është i pranuar nga të gjithë palët dhe të gjithë faktorët relevant të Kërçovës, mirë po pas disa ditësh e pam që e shpallën kandidaturën nga radhët e BD-së. Sidoqoftë, kur vjen në shprehje interesi apo në rrezik interesi kombëtar i shqiptarëve, ne për atë arsye dhe nuk nxjerrim kandidat për kryetar komune në Kërçovë dhe me automatizëm kjo i bie që ne do të mbështesim kandidatin shqiptar në Kërçovë, që nuk dua të them të jetë Fatmir Dari, por për fat keq është ai. Sidoqoftë, bashkëpunime tek tilla ndërpartijake ku rrezikohet vota e shqiptarëve, kemi edhe në komunën e Qashkës, ku me gjithë faktorët relevant që janë kanë bashkëpunim degët lokale Televizës Besa dhe të partive në fjalë. Gjithashtu kemi një bashkëpunim tek tilla edhe në Manastir, edhe në Ohër. Sa i përket Bërvenicës, ne si Lëvizje Besa në zgjedhjet e kaluara parlamentare ishim fitues absolut, ku atje fituam 3-1 dhe për atë arsye konsiderojmë se dhe dole me kandidatin ton në Bërvenicë, duke konsideruar se më spaku ai kandidati cili sot thirret i pavarur është i pavarur, duke e ditë lidhjet dhe ka qenë ish kandidat i BD-s zgjedhjet e kaluara. Zoti Ademi, duke qenë se keni marrë tani ja deklarativisht paktën nga zoti Fazliu se do mbështesin kandidatin shqiptar në komunën e Kuptot. Të paktën kryetari juaj zoti Kasami në këtë pyetje tha do ja lëm të lirë elektoratit votuesit të vendosit përcaktohet se si do të votoj. Atëherë, si do të vendosi për këtë lloj bashkëpunimi, le të themi Bashkimi Demokratik për Integrim në raport me partnerin e koalicionit, Aleancën, për strugën, le të themi nëse ka balotazh, nëse ka rreth të dytë. Po. Do shikohen interesat kombëtare që të jetë kandidatë shqiptar? Fillimisht dua të theksoj se tash në këto zgjedhje lokale kemi një situatë pak më të mirë se sa në zgjedhjet parlamentare. Kemi dhënë një shenjë, një tregu se mund të bashkëpunojmë. Në komunën e Manastirit, Tohrit, Gazibavës, ne konkurojmë me listat përbashkëta për këshilltar komunal, me synimin për të kapitalizu mbështetjen e qytetarëve dhe e votuesve, që të kemi një përfaqësim edhe më të mirë në nivel të këshillit komunal. Mirë po nuk është situata ideale. Pra po e them, kjo bashkëpunim është i mirë, është një hap i mirë, po nuk është se jemi në situatën ideale, për shkak se zoti Fazliu mirë po thot këtu, edhe pajtohem me atë që po e thot këtu, se do ta mbështet kandidatin shqiptar në komunën e Kërçovës, mirë po edhe këtu ne si Bashkim Demokratik për Integrim patëm, mos tem kemi, po mund temi edhe kemi, hamendësime sa i përket qëndrimit të Lëvizjes Besa kur bëhet fjalë komuna e Kërçovës. Publikisht unë mendoj se politika e Lëvizjes Besa në radhë të parë i përfaqëson kryetari i Lëvizjes Besa. Zoti Kasami, jo më larg se një javë nga ky debat i sonshëm, deklaroi se Fatmir Dehari nuk është kandidati ynë, dhe ne do t'ju themi votuesve që t'jenë t'lirë me rastin e përcaktimit të tyre për ndonjërin prej kandidatve. Kur e dim se kemi zotin Fatmir Dehari dhe një kandidat tjetër nga një parti tjetër Maqedone. Edhe kjo sjell amendsim. Tjetër, pse nuk jemi në një situatë ideale, është pikërisht edhe komuna e Bërvenicës. Zoti Pajaziti, zoti Enver Pajaziti, garon si kandidat i pavarur. Dhe për këtë ka gjetur mbështetjen edhe të Bashkimit Demokratik për Integrim,
edhe të aleancës për shqiptarët, me sa e përcjella një komunikat, po edhe të partisë demokratike shqiptare. Kur arritëm ne të tri partit tjera politike shqiptare, të bashkohemi rreth kandidaturës së Zotit Pajaziti, pse mos të bashkohe edhe Besa, se me të vërtet, kandidati shqiptar rrezikon aty që mos fitoj nga një kandidat i një partije tjetër politike Maqedoni. Kur jemi të mbështetja për aleancën për shqiptarët, dhe kur jemi të idet më dha kombëtare të cilët i plasën bashkimin demokratik për integrim, Zoti Ferati po arron se në rrethën e dytë më zgjedh lokalet vitit 2013, ishte pikrisht në mbështetja bashkimi demokratik për integrim që i siguroi fitore Zotit Cela. Edhe atë ne e thëmë që në rundin e parë, se ai kandidat shqiptar që do të shkoj në raundin e dytë, ne ata do të mbështesim, edhe dim mbështetjen e Zotit Cela në raundin e parë, dhe dim mbështetjen e Zotit Cela, për Zotin Cela në raundin e dytë më vitin 2013, kur vërhet diferenca në vota si rezultat i mbështetjes së Bashkimit Demokratik për Integrim. Kështu që ne kemi bërë matje të opinionit, ne mendojmë se edhe në struk kandidati ynë mund të fitoj zgjedhjet, pra ndaj edhe garojmë, kandidati shqiptar në struk nuk është në rrezik, paktën bas parametrave të cilët i kemi përpara dhe treguzve që i marrim në konsiderat. Aty, si pas gjitha gjasave, do të ketë balotash, dhe në raundën e dytë, sigurisht se do të veprohet në bas praktikave të cilët i kemi instalum. Pa tjetër të sqarohen, në së pari për punën e zgjedhjeve vitit 2013, për shkak se shumë shpesh është keq informu, opinioni pa tjetër ne të sqarohemi këtu. Zoti Cela vitin 2013 fitoi partit të cilat garonin në ato zgjedhje në raundin e parë. Dhe tani, raundin e dytë, me automatizëm shqiptarët e votojnë shqiptarin, pala Maqedonas e votojnë Maqedonas. Dhe këtu, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk mund thiret në një loj merite për shkak se në raundin e parë i humbi zgjedhjet. Apo, edhe tani, në gjofë se ndosë që Zoti Cela të hynë në balotash, me automatizëm, unë besoj që çdo qytetar strugan me shumë krenari do të delta votoj Zotin Cela që të bëhet kryetar. Nëse nuk është këshu, atër do tjetë e kundrëta, atër po parashtroj një dilemë, a ka guxim Bashkimi Demokratik për Integrim, t'ju thot votuzve të vetë, mos dilni të votoni Zotin Cela. Zotin Cela? Ashtu. Ajo do të ishte në kundërshtim. Nën kuptohet që kandidati shqiptar rrethin e dytë do të votohet. Nuk është se ka merita. Nuk nën kuptohet, Zoti Ferati. Zoti Ferati. Merita të në raundin e parë. Zoti Cela si kandidat për kryetar në komunën e Strugës është i vonshëm. Na kemi pas kandidat edhe zgjedhje elektorale lokale edhe në 2009. Ne dim se çka kemi hequr. Në Strugë është praktik. Kemi hequr me oponentin ton politik shqiptar aso kohë kur dolin mbështetje jo të Zotit Merko, po të Zotit Canovski, oponenti jon politik. Edhe pse i njëjti oponent pas 4 viteve ishte në situatë se Zoti Cela atëherë garante në kuadër të PDSH-s. Ne nuk e bënëm gabimin që e bëni PDSH-ja. Ne u vumë shërbim të Zotit Cela dhe kryetari Ahmeti ka mbajt takime popullore me gjithë struganët për mbështetjen e Zotit Cela 2013. Prandaj, ne jemi konsistent. Në atë çka e themi, e dëshmojmë edhe me veprime. Tash në raundin e parë të konsistenca në këtë rast. Në raundin e parë nuk parlamentare. Ta sqarojmë kështu, zgjedhjet parlamentare. LSDM dhe VMR janë pozicionuar me partia e parë dhe e dytë. Ndërsa Alianca për Shqiptarët dhe BDI janë pala e 3 dhe 4, në basë numrit votave. Kjo, a nuk është e mjaftushme që ne të mendojmë që raundin e parë mund garojnë me këtë përçarje që e kemi, se çdo parti shqiptare kanë zirë kandidat, ta shohëm rrezikun që raundin e dytë mund të hynë dy parti Maqedonës. Këtu është dilema, pse ju parti shqiptare të cilat thoni keni konsistencë qëndrime, nuk e shihni këtë rrezik dhe për interesa kombëtare t'ia shtrini dorën atij që është favorit në atë zonë. Më thonë, ju vendosni ta luftoni, ndërsa ne njëtën nuk e bëmë ngërçof, mos harroni që votat tona dojen vendimtare, votat tona dojen vendimtare për të fitu komunë. Qofse edhe ne nxjerrim kandidat, dijeni që ata janë mjaftueshëm që
raundin e parë të kryen zgjedhje. Por ne nuk e bëjmë këtë. Situata nuk është e njëjta ose edhe më e përgjithshme. Zoti Ferrati nuk është situata e njëjtë, por numri i votave është i mjaftueshëm për të prish punë. Dhe ne nuk e bëjmë këtë. Ne nuk jemi për të prish punë. Kandidimi juaj, me kandidat tillë si zoti Merko, që ne e njohim shumë mirë, po unë shpresoj që pas ty në zgjedhjeve partitë shqiptare... Besoj se zoti Merko dhe zoti Sela do të janë debate dhe do të sqarojnë gjitha dilemat. Unë mendoj se pas tyre zgjedhjeve lokale partitë shqiptare do të marrin seriozisht, shohin se çfarë kandidaturash nxjerrin zgjedhje. Sidomos në rastin e Strugës, BD-ja ka nxjerrë një profil jo shumë profesional, jo shumë përgjegjës për punët që i ka bo dhe person që i ka disa padi penale në gjysh të cilat nuk janë efektuar. Dhe ju me gjitha ato e shihni të arsyshme që të nxjerrni si punë. Regull, ato nuk mund të përdoren si dëshmi, sepse kemi prezumimin e pafajsisë dhe ju lutëm. Dhe është procesi gjysor zgjatën disa parë. Po i them zotit Ferrati, atëherë ne në qofë se është kështu, po nuk është kështu, po në qofë se është kështu, atëherë zotit Ferrati s'du t'i ngritë këto shqecime. Pasi që kundër kandidati s'pas ka performancë mirë, s'pas ka kredibilitet, atëherë mbështetja për kandidatën të ujë dhe të jetë plevi... Nuk kemi dyshim në fitore në zotit cila. Qështja është e qëlimi? Cili është qëlimi? Mos të vjen kjo si duhet Ferrati Ademi, po le të mbëgjëm pak edhe zotit Kazmir. Qëlimi është që ne, Bashkimi Demokratik për Integrim, ta fitojmë Strugën, ta rimarim Strugën, se kuadrët e Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe ato punë që i kanë bë atëherë, dhe më thënë, ende janë aktuale, për dallim prej kandidatëve edhe kryetarëve tjerë komunave, ku nuk udhëhiqen nga Bashkimit Demokratik për Integrim. Flasim për Strugë. Në Strugë nuk ka shumë projekte me cilat mund të krenohen. Realisht flasim, gjithmonë të jemi sinqertë, në Strugë nuk ka projekte me cilat mund të krenohen. Ka vetëm abuzim me pushtet. Flasim për kohënat e BD-s, jo, mos ke që kuptoni, flasim BD-ja nuk ka që krenohet Strugë, nuk flasim për aliancë. Vetëm të sqarohëm, për levizën besa mbi gjitha është interesi për gjithësëm shqiptarve primar, dhe nuk do të lejojmë që ndonjë komun të rezikohet që e komun të menagjohet nga shqiptarët. Me që e shofë se vullnetin e të dyja palëve, këto e shofë që tjetë gjdo komun të menagjohet nga përfaqësues shqiptar, atëherë në krugin e dytë në Bërvenicë e prez mbështetjen e të dy subjekteve që të mbështetet kandidati Lëvizjes Besa për Bërvenicë. Asë mëse dyshohet mbështetje, me gjithatë e njëjta gjo vlenë dhe për ju, se e patë nevojshme të kandidonin Strugë kur ne kemi rezikë ra? Nuk rezikohet kandidati i Lëvizjes. Më mendoj se në bazë gjedhe dhe mbani përgjithsi të dy apala, dyshohet, se ndë e është akoma ashtu si që bëmë edhe me kërcovën, mos në gjerën e kandidatët nga radha televizijës besë. Kur jemi tek mbështetja, një ditë më parë, zëvendës kryeministri Zoti Bujar Osmani, dha një deklaratë që mes tjerash ka një porosi për partitë opozitare, le theme, që nëse nuk... Për partitë opozitare. Tani... Partitë opozitare... Po, formalo juridikisht, shu, parti opozitare është besë. Po, dhe tha që nëse nuk ka bashkëpunim me subjektin politik shqiptar që është në qeveri, pra BD-in dhe me LSD-mën për të mbështetur kandidat aty ku është e nevojshme, atëre keni opcionin tjetër të mbështesni kandidatin e vëmëros. Si do ta kishe komentuar ju si Besa këta? Lëvizja Besa marveshje para zgjedhore me parti Maqedonase nuk ka dhe nuk bënë. Kjo është e qartë dhe opinioni është i njoftuar dhe e dikët. Ne nuk kemi si kur BD-je cila kërkon mbështetjen e votave Maqedonase dhe subjekteve politike Maqedonase vetëm e vetëm për të ndryshuar vullnetin politik të shqiptarve. Ne respektojmë vullnetin politik të shqiptarve, por nuk lejojmë që Maqedonase të hynë dhe të ndërhynë në përgjithsin dhe përfaqësimin tonë si shqiptarë. Zotë Jademi? Unë mendoj ndryshe, edhe informacionet flasin ndryshe, se Lëvizja Besa ka kontakte... Bashkëpunim me LSD-mën në komunat e caktuara keni? Shtu, Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë analiza të situatës objektive dhe ne do të kandidojmë me kandidat për kryetar komunash në të gjitha ato komuna ku kandidati shqiptar dhe rrjedhimisht i Bashkimit Demokratik për Integrim mund të fitoj zgjedhjet. Edhe ne, po edhe partitë tjera, përpos në këto komuna, kandidojnë
për lista, kanë deponuar lista për këshilltar komunal në ato komuna ku nuk mund të fitoj kandidati shqiptar. E njëjta e kemi bën Gazivap, njëjtën e kemi bën Manastir, njëjtën e kemi bën Nor e kështu me radhë. Dhe sa i përket asaj, ne do ta e bashkëpunimeve eventuale, koalicionimeve eventuale, ne do të ndjekim praktikën të instaluar në Bashkimin Demokratik për Integrim sa i përket mbështetjeve reciproke. Ne në këtë garë, në këtë sfidë, nuk kemi lidhur koalicion me ndonjë parti tjetër. Po si Bashkim Demokratik për Integrim kemi deponuar emrat e të nominuarve për kryetar komunash. Qarë, por duke u nisur nga vetë deklarata e zotit Bujar Osmani që tha se bashkëpunimi në nivel qendror është natyrshmë të kalon në, edhe në nivel lokal. Jo, zotit Osmani diçka tjetër tha. Po. Tha se ka disponim për mbështetje. Mirë, po nuk tha se ka marrëveshje bashkëpunimit. Ne edhe formalo juridikisht, në qovë se kur dinë ditën me votuaj, shikni se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është në koalicion me ndonjë parti atere, tjetër. Lese dhe mëja nuk ndonjë parti tjetër politike, në Kërqov, për pos në Gazibab, Nohër, Manastir, ku jemi në koalicion me partit këtu ku jemi. Pra, ne kandidojmë në të gjitha komunat, ku mund të fitoj kandidati shqiptar, dhe po ashtu kemi dorëzuar në komunat tjera, ku nuk fiton kandidati shqiptar, list për përfaqësues në këshillin komunal. Megjithatë, do doja edhe një diçka të pyes rreth kësaj. LSDM-ja nuk nxori kandidat në Çajir. Pra, kjo vetë lideri i LSDM-s, pra edhe kryeministri njëherë Zhdet Izajev, tha që do mbështesë kandidatin shqiptar të BD-s. Në Kërqov nuk nxori kandidat LSDM. Edhe 2013-ën s'ka nxjerr kandidat. Po, a mund të jetë kjo një lloj favori që mund t'i shkon? A mund të shkon kjo në favor të VMRO DPMNE-s, atjet kandidatit VMRO DPMNE-s, a keni garanci nga LSDM se do mbështesi kandidatin shqiptar, do del para elektoratit të thot dhe publikisht? Shikoni, ne jemi në partneritet përhershëm dhe pashkëputshëm me qytetarët, me votuesit të cilët edhe neve në mbështesi. Se rezultati ati partneritetit tradicional me qytetarët, Bashkimi Demokratik për Integrim fiton cikl pas cikli zgjedhor. Dhe ne mbështesemi tek puna, tek performanca e kandidatit ton dhe kuptohet pëlqyeshmëria e tij vizavi qytetarëve, kalshi qytetarëve. Prandaj thash, jemi mundu edhe kemi bërë analiza edhe të opinionit, jo vetëm vullneti strukturave tona, po edhe të opinionit, duke realizu matje të ndryshme të opinionit, duke marë parasysh edhe votën popullore, po edhe vullnetin e strukturës dhe i kemi nuk këto kandidat. Ne kemi ekip fitues dhe me atë ekip fitues synojmë që të fitojmë të gjitha komunët ku edhe garojmë. Mjetë, në regull, dakor, ajde se kemi diçka edhe për platformat në përgjësit, flasim, sa i di unë, bëdinet e tovë kandidon me një kandidat i cili nuk e ka mbështetjen e strukturës partijake, por kandidon me një kandidat i cili ka mbështetjen e LSDM-s. Që nga vendosja e sistemi pluralist në Maqedoni, të tova asë një nuk ka udheqër asë nga LSDM-ja, asë nga BD-ja. Edhe këtë radhë nuk do të udheqët nga VMRO-ja. Edhe këtë radhë nuk do të udheqët nga kandidat i cili është i maskuar me ngjyrat BD-s, por është de facto kandidat i LSDM-s. Unë mendoj se kjo është në nivel të shpekulimeve, shpifjeve e kështë me radhë. Zonja Teuta Arifi është nënkryetare Bashkimit Demokratik për Integrim, është pjesë e organit më të lartë të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe unë jam vetë përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe lista e kandidatëve për kryetar komune ka marrë mbështetjen e të gjithë antarëve të kryesisë qendrore si organ më i lartë i cili përfundimisht vendoset kush dhe cili do të jetë kandidat. Pra, me zonjën Arifi, që një kosisht është profesoresh universitare, ne i fituam zgjedhjet më vitin 2013 dhe jemi thellësisht të bindur
që zgjedhjet lokale të vitit 2017 do të jetë një votë masive popullore për profesoreshën e nderuar. Atëherë, kur jemi tek vota masive dhe popullore që ju po e përmendni në këto momente, si do ta joshni qytetarin? Çfarë përfshin platformat e juaja politike apo të kandidatëve për kryetar komunash? Çfarë është ajo e veçanta në çdo subjekt politik që do ta joshë qytetarin në një komunë, banorin e asaj komune për t'ju votuar si subjekte politike, për të marrë besimin për ta udhëhequr 4 vitet e ardhshme komunën. Ajde, zotë Ferati, po fillojmë ju. Atëherë, ne kemi të qartë gjithë opinioni që njërë së pari komuna shqiptare, po edhe ata Macedonas e në përgjithsi janë ndodhe në borgjet mëdhaja. Dhe kjo vjen si pasoje keq menaxhimi total të cilin ka ndodhur gjatë këtyre viteve prej kur ligji për decentralizim ju shtoi kompetencat, por nga ana tjetër nuk ju shtoi edhe buxhetet për të qeverisë me kompetencat e tyre. E si do të paguani borxhet? Megjithatë, problemi i parë, si do i paguani borxhet? Së pari programi jonë, do shta është herë të ndetë fillojmë për ta shpalos programin, po një fatëm pika që ku ta mundë, mundë të kjapim së qarime. Cilët, po përmenden në vazhdimësi, janë çështje infrastrukturore, borxhet, uji, i pishëm që mungon në disa komuna, pastaj ekologjia, duhet të evidentohet gjendja financiare e sakt brenda çdo komune, dhe këtë kandidatët e Aleancës për Shqiptarët, të cilët do të fitojnë në komunat përkatëse, gjën e parë që do të bëjnë, do të publikojnë raportet financiare dhe ta njoftojnë opinionin publik me gjendjen realet komunave. Pastaj vjen faza tjetër, të cilën do duhet rritet transparenca edhe gjatë hartimit bugjetit edhe gjatë realizimit të saj. Ne këtu e kemi pas mangësin më të madhe me qeverisjet aktualet komunave. Konkretisht në komunës shqiptare kem nuk, sidomos zonat urbane që jonë, nuk ka komunë që ka 90 milion euro borxh. Me thënë, dhe kjo vjen si pasoj e keq menaxhimit në disa cikle zgjedhore apo mandate të kryetarëve të komunave. Plani jonë është që njëherë të stabilizojmë shpenzimet dhe situacionet jo reale, sepse kemi informacione që ka fatura edhe dyshimta, që asnjëherë nuk janë realizu, dhe për këto besojmë ekzistojnë mekanizmat të cilat do të vërtetojnë së shpejti. E dyta do tjetë bisedimi i hapur me operatorat të cilat komuna ju ka borç, dhe evidentimi saj se është kryer apo nuk është kryer projektit të cilin ngarkohan ata. E treta, kryetarët e komunëve të cilët do të vinë nga radhat e Aleancës për Shqiptarët do të jenë më insistues në drejtim të sjelljes së investitorëve të huaj në këta komuna, dhe këtë kompetencë mos ia lënë ekskluzivisht kryeministrit vendit apo zëvendës kryeministrit për çështje ekonomike. Ne kemi pas situata që edhe ministrat e ekonomisë nuk kanë qenë edhe aq të interesuar për të fuqizuar komunat dhe për të ndërtuar ekipet të cilat do të kërkojnë thithje të investitorëve të huaj. Realisht, në gjithë Maqedoninë, kryetarët e komunave e anashkalojnë këtë të drejtë dhe gjithmonë japin përparësi problemeve infrastrukturore. Do të jetë hapi jonë, të cilin ne do ta nxisim që këta kryetarë komunat përkujdesen edhe për gjendjen e papunësisë, edhe për investimet, dhe në këtë drejtim edhe të realizimit të shërbimeve që ofrojnë komunat. Ne kemi statistika që i kemi pa që komunat shqiptare kanë realizim të situacioneve në nivel 20%. Më thënë, nuk e shfrytëzojnë gjithë kapacitetin të cilin e ofrojnë si shërbim drejt qytetarve, por e lënë që deri në një fazë zhvillohet ajo në formë jo të organizuar dhe të papërgjeshme. Ne kuptojmë edhe këtë situatë, pse ndodhë kjo kështu, kjo ndodhë për shkak se në këtë mënyrë tentohen të joshen votuosit me mos pagesën e disa gjërave të cilat janë jetike për zhvillimin e drejtë dhe realizimin e investimeve në atë komunë. Çështja e katërt, të cilën është shumë me rëndësi, është ndërtimi ekipeve për aplikimin në fondet huaja,
sepse i kemi edhe këtu statistikat mirë të analizuara, ku e shohim që në komunat shqiptare vetëm 20-30% shfrytëzohen ata mjetet që u dedikohen nga fondet e Brukselit zyrtar. Dhe kjo ndodhë në nivel edhe shtetror, prandaj edhe kemi situata ku këta fonde edhe tërhiqen, ashtu si nga USAID-i, për shembull, po edhe nga Brukseli zyrtar, për shkak se komunat realisht nuk kanë ndërtu kapacitete dhe ekipe të cilat do i thithin këta fonde. Këta do të jenë disa masa të cilat mbrenda një afati 4 vjeçar, fillimisht do të zbusin gjendjen e borxheve, ndërsa në të ardhmen do të kryen teren që komunat jenë financiarisht stabile. Këtu pa tjetër thëm që edhe ligji për decentralizim nuk është më i qëlluari, ndoshta është pika më e dobët e marrëveshjes Ohrit, pjesa e realizimit, për shkak se në marrëveshjen e Ohrit është shumë generale sqarimi për decentralizim, më thënë është e nevojshme që me decentralizim fiskal t'ju jepen më shumë fuqi financiare komunave, për shkak se buxheti qendror i shtetit vjelën taksa paguesit e këtyre zonave, ndërsa në këmbim nuk jo e pas gjo. Rastin më eklatant e keni me të vëshëm. Mos të marim shembuj, lutim se jemi shumë shkurtimisht, rastin më eklatant është një grumbullimi taksave të vëshës, ku më lidhet 100% që dërgohet buxhet qëndror dhe kthehet vetëm 3%. Dhe kjo normalisht që do të krijojë disbalans të ardhurave dhe shpenzimeve mbrenda komunës. Do me thënë, në gjitha segmentet duhet kemi përmisime që nesër të kemi komunat qëndrushme dhe me infrastrukturë të reguluar dhe jo si që kemi deri tani. Ale, Lëvizja Besa, çfarë thot në këtë drejtim, zotë jadën ju pastaj? Tash, mos t'ja marrë ekskluzivitetin kandidatëve për kryetar komuna, cilat do t'i prezentojnë edhe projekte ma detajisht, edhe në mediumin ju e të respektuar, po unë do më lejoni që vetëm të bëjë shpjegimin... Në mënyrë kronologjike, ato të tekstet më të rëndësishme të platformës. Lëvizja Besa ka paraparë, do më thonë që të bazohet në programin dhe platformin e saj përzi dhe lokalin e 5 shtylla. E para është që të qliron komunat, kjo në nënkupton që të qliron komunën nga borxhet, nga korupcioni, nga mafia urbane. Ne e shofim si problem shumë kamoqëm në për komunat, ku menaxhohen nga shqiptarët, dhe ne si Lëvizja Besa do të kemi zero tolerancë për korupcionin, në për ato komunat cilat do të menaxhohen nga radhë Televizijës Besa. Si pike dytë, apo shtylle ditë e programit, është arsimi dhe kultura, duke e pas parasysh se shumë objekte arsimore dhe kulturore menaxhohen dhe janë ndër kompetencat e komunave, ne do të kujdesemi maksimalisht për merimitimin e tyre, për ndërtimin e objekteve të reja dhe për krijimin e kushteve sa më të mira për qytetarët dhe banorët e komunave përkatëse. Pika e tretë apo shtylla tjetër është zhvillimi ekonomik, duke jam pasur parasysh se në shumë komuna zhvillimi ekonomik është pak me bariera, kemi komuna ku nuk mund të bëjmë ndonjë investim të madh, po e kemi rastin konkret për shumë në Tetov, kemi një zonë ekonomike e cila nuk është as pak e zhvilluar, në këtë do ta stimulojmë, do të thithim edhe investitor nga jashtë, gjithashtu do të stimulojmë edhe mergatën shqiptare që të vinë të investojnë në Maqedoni, gjithsesi do të stimulojmë edhe bizneset e vogla në për komuna më të vogla. Pika tjetër për cilën ne do të përmbajmë është kujdesi për mjedisin dhe publikun, duke e marë parasysh, po e marë shembull konkret e kemi komunën e Qajirit, e cila është si një ndër komunat më të dendura në Evropë, ku si pas statistikave të fundit ka 18.000 banor për 1 km katëror, kjo bjen që në atë zonë nuk kemi as parqe, as mjediset të hapura, po edhe mjedisi është i dëmtuar. Dhe pika e pestë, për cilën ne kemi para pa që tjetë si shtyllë bazë e programit tonë, është sporti dhe rekreacioni, kështu që ne do të mundësim kushte që të rinë tanë, të avansohen në sport, të kenë hapsirë të mjaftushme ku të zhvillojnë aktivitetet e tyre, dhe pse një nesër të kemi ambasador në nivel në tërkomtarë cilë do në përfasojnë neve si shtetë dhe si shqiptarë të mësullisë. Atëre, qëfar strategje, qëfar platforme ka BDI për këto zgjedhje lokale? Si në gjdo cikl zgjedhore dhe në këtë sfidë elektorale në nivel lokal, Bashkimi Demokratik për Integrim ka del me programin e vetë zgjedhore, me platformën e vetë zgjedhore, me cilën do t'i kërkoj qytetarëve mbështetje
për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Programi përmban ngërthen zgjidhje për nevojët dhe kërkesat e qytetarëve. Bëhet fjalë për një program zgjedhor real, i hartuar në konsultim me qytetarët dhe për qytetarët. Për këto zgjedhje lokale, ne kemi ndryshuar edhe qasjen në aspekt të hartimit të programeve, se kush më mirë se sa vetë kandidatët për kryetar komunal dhe kandidatët për, që e përbëjnë listën për këshill komunal, i din brengat, i din nevojat, i din kërkesat, sfidat e qytetarëve të cilët synojnë edhe t'i përfaqësojnë. Kështu që programi do të jetë i veçantë dhe ka të bëjë për secilën komunë, secila komunë ka sfidat e veta, secila komunë ka hallet e veta dhe në përputhje me të ato ngërthejnë edhe zgjidhjet. Po në nivel kështu të përgjithshëm, në nivel nacional, karshi zgjedhjeve lokale dhe pushtetit lokal, ne kuptohet se jemi për një avancim edhe më tutje të procesit të decentralizimit dhe zhvillimit barabartë rajonal. Për mbështetjen e zhvillimit barabartë rajonal, ju e dini se edhe me legislacion aktual është para pa përqindje sakt 1% nga brutoprodhimi vendor, por mos me pas diskrepancë në aspekt zhvillimit të regioneve të caktuara, komunave të caktuara, që gjithmonë kanë qenë ndoshta edhe në kurrizë të shqiptarëve, po me ma vetë marrëveshjen e Ohrit dhe me vetë procesin decentralizimit është para parë si zgjidhje. Kuptohet se programi përmban zgjidhje për arsimin, kulturën, më thash, për mbrojtjen shëndetësore, mbrojtjen sociale, mbrojtjen e mjedisit e jetësor e natyrën, për bashkëpunimin ndërkomunal, pse jo komunët shqiptare të bashkëpunojnë dhe të krijojnë një bashkëpunim në mënyrë që të tërheqin edhe mjete financiare, në mënyrë që të përmirsojnë edhe shërbimet përballë qytetarëve. Po, si që teksova, ekziston një sër sfidash, jemi për rritje të kompetencëve të komunave, veçanërisht në aspekt menaxhimit me tokën bujqësore, ku komunët rurale zakonisht do të kenë kompetencat shtuara për të menaxhuar me tokën bujqësore. Pastaj në aspekt pyjeve dhe kullosave, si gjithashtu edhe në aspekt të menaxhimit me tokën ndërtimore me qëllim që të tërheqin investitor, duke e privatizu tokën ndërtimore, mendojmë se stimulohen investitorët si të mbrendshëm, ashtu dhe të jashtëm, po kjo t'i lihet në menaxhim komunave, sa ato më së miri do të mund edhe të menaxhojnë me të njëjtën. Pra, e dim realisht, duke qenë në udhëheqje me pushtetin lokal, i dim shumë mirë sfidat me cilën përballen, prandaj ofrojmë program real i cili ja adreson, po njëkohësisht ofron edhe zgjidhje për ato sfida. Qartë. Do doja këtë debat ta përmbyllja me një pyetje për qytetin e Shkupit si njësi e veçantë e vetë administrimit lokal, që nënkupton një mini qeveri me buxhet vetanak, por që ndihmon komunat të tjera këtu në Shkup që janë. Dhe tani, të gjitha partitë politike përveç BDI-s garonin me kandidatë, në ndërkohë që nuk gjetet gjuhë përbashkët të paktën në listët përbashkët për këshilltar, sepse unifikimi i votës paktën për këshillën komunal do të jepte shumë më tepër kontribut për projektet, le themi, të komunave shqiptare, këtu qoftë nga komuna Çajirit apo Sarajit apo ndonjë komunë tjetër, e cila do duhet realisht të kalon një herë filtrin në këshillin komunal dhe më pas të shkon në ekzekutim të kreu i qytetit të Shkupit. Ne e dim se asnjëherë të pak të nderi më tani kandidat shqiptar nuk ka menaxhuar me qytetin e Shkupit. Pse nuk ndodhi bashkimi i votës, unifikimi një liste përbashkët paktën për këshillat komunale? Që keni mund të kushtëzoni edhe, le themi, numri i këshilltarve do të kishte mund të kushtëzon, thjesht të merrni edhe postin e kryetarit të këshillit apo udhëheqësit të këshillit të komunës, që ajo nënkupton se është një lloj nënkryetari i qytetit.
Unë mendoj të shembulli konkret ku jemi, ndoshta është dashë të bëjmë përpjekje edhe më të mëdha, që dalim me një listë të bashkë, duke marrë shembuj të tjerë të cilët sot i përmendëm. Po, u dolë pra për Qashkën, për Gazibabën, për Manastirin, për Ohrin, Gazibab, pse jo Manastir, për... Gazibab, Manastir, Ohr, po, pse jo dhe për... Pse jo dhe për qytetin e Shkupit. Për qytetin e Shkupit, po. Ndoshta është dashë të bëjmë përpjekje edhe më të mëdha, në hartimin e një liste të përbashkët, e cila listë do të përqendronte, maksimalizonte votën e shqiptarëve, votën e qytetarëve në përgjithësi, dhe do të rritte relevancën tonë si subjekte politike, po dhe si reprezent qytetarëve në qytetin e Shkupit. Fatkeqësisht, kjo nuk ndodhi. Edhe jemi në situatën në të cilën edhe jemi edhe tash. Fatkeqësisht për shkak të sujetave politike, apo? Është kjo e ka të bëjë me atë situatën e mirë, pozitive, por jo edhe ideale, se bashkëpunimi ideal do të nënkupton të... Për inatën e vjerës më vdekë së djali. Në këtë situatë, në thonë, duhet të bëjmë në një distinkcion qartë. Në thonë, edhe kur duhet të bëhet një lloj bashkëpunimi mes partive politike, duhet të ekzistojë një vullnet minimal për të bashkëpunu. Në këta komuna që sapo i përmend, bashkëpunimi ka ndodhur për shkak se Alianca për Shqiptarët ju ka dhënë përparësi partive tjera. Dhe në fakt aty në komunën e vetme ku ne kërkojmë mbështetje nuk e marrin. Edhe këtu ne bim ndesh me atë se çka është në rregull dhe çka s'është në rregull. Jemi të vepru mirë politikisht ose jo? Edhe në kuadër të Shkupit, ndoshta do kishtë ndodhë ajo, po jo gjithmonë kurist Aliancës për Shqiptarët. Ne jemi të gatshëm gjithmonë për interesa më të mdhaja mbi partijake, të japim përparësi aty ku duhet, po me gjitha të në këmbim kërkojmë edhe mbështetje adekuat. Jo, kemi në situatë... janë në interes të qytetarëve. Të qytetarëve. Sepse aty kalojnë projektet. Me gjitha të... Dhe komunat të rreth nuk mund më t'jenë hamali i qytetit Shkupit, po do jenë thjesht të barabartë. Prandaj edhe konkretisht edhe për qytetin e Shkupit, ne gjithmonë kemi gatishmëri për bashkëpunim. Por edhe njerë përsëris jo në kuris të Aliancës për Shqipëra. Unë nuk vendoj se këto marveshje, këto bashkëpunime që kemi bërë si tre parti politike janë në kuris dikujt, edhe Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë kompromis në komunën e Gazibabës, Besa ka qenë zgjedhjet parlamentare me më tepër vota se BDI, kryesusi i listës për këshilltarëve vjen nga radhët e Besës, dhe koalicionit të cilet janë bërë saj për këtë listës këshiltarve janë marë parasysh e raporti i forcave që ka egzistu në ato komuna. Prandaj, edhe ne kemi... Manastir BDI-e ka barcin e listës. Kemi lëshu, kemi reteru që të mobilizohet... Bërmenit, Alianca për Shqiptarët, si parti e tretë, për shemë dha për parësi BDI-s dhe Besës. Me gjitha të nstrukë, si parti e parë Shqiptarët, s'kemi mbështetje. Se në Bërvenit... Këtu jemi Bërvenit... Flasim për kuadër që ka qenë dikur antari BDI-s, tani ka qenë kuadër i BDI-s. Shumë shkurt, realisht nuk ka pasur vullnet për bashkëpunim në kuadër të qytetit e Shkupit. Dhe kjo është përgjigja shumë e thjeshtë, për arsye se ka bashkëpunim ndër partijak, ndërmjet BDI-s dhe LSDM-s, ku BDI nuk do të nxjerë kandidat për qytetin e Shkupit dhe do të mbështetë. Dërsa Besa dhe mërë, dërsa Besa dhe mërë, dërsa dhe mërë, dërsa dhe mërë nuk do të nxjerë kandidat në komunën e Qajirit dhe me automatizm do të mbështetë BDI. Kjo është përgjigja shumë e thjeshtë. Po flasim për listat për këshilltarë. Lëvizja Besa letë sqarohet. Petre Shilegova, Kocë Trajanovski. Lëviza Besa... Ne informacionet i kemi se Kocën do të votojnë. Menafi e Selmanin ka kandidatin e vetë, përfaqësuesin e vetë dhe antarët dhe simpatizuesit e Lëvizës Besa e kam përfaqësuesin për cilën do të votojnë. A unë e thash edhe fillimisht. Ne kandidojmë në gjitha komunat, në basë atyre matjive, në basë atyre analizave që i kemi bo, ku fiton kandidati shqiptar dhe rrjedhimisht edhe kandidati BDI-s. Dhe këtu me kandidat në po... Votën shqiptarëve dhe në qytetin e Shkupit. Te lista e këshiltarve faktorizohet. Te lista e këshiltarve faktorizohet, zotit Fazio. Dërsa, jo, të bojmë spektakle boshe kontore me kandidat ku janë të destinum që ta humbasin garen elektoral. Ne, si Bashkim Demokratik për Integrim, jemi për vepra konkrete kontare. Ne, fatkeqësisht, nuk e arritëm këtë bashkëpunim që në qytetin e Shkupit kemi një list për bashkët. Unë mendoj se me përpjekje
shtesë do të mund të arrije një bashkëpunim i tillë. Edhe në kurriz të asnjë partie politike, siç po thotë zoti Ferati, po duke marrë parasysh raportin e forcave që ekziston. Mirë, po kjo kaloi, ta shohim rezultatin i cili do të prodhojnë edhe këto zgjedhje. Mirë. Unë mendoj se diskutuam mjaft, i shtruam disa dilema, zvërthyem disa çështje. Ka kohë edhe 5 ditë derisa të fillojë fshata, shohim si do të rrjedhim punën, ndoshta do të ketë bashkëpunim mes subjekteve politike shqiptare në rrethin e dytë dhe do të jenë pak më intensive, por megjithatë unë edhe pse s'ka filluar ora fushata, unë fillimisht i dëshiroj suksese si subjekte politike në këtë garë, por para së gjithash një garë demokratike me standarde ndërkombëtare, ashtu siç i kërkon bashkësia ndërkombëtare të jenë të lira, demokratike dhe të qeta. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin e radhës. Natën e mirë dhe miru pafshim.